Përshëndetje të dashur miq. Jemi në vjeshtën, në sezonën e mollëve. Nëse juve në shtëpi ju gjenden disa mollë tepër, sugjeroj që ta provoni këtë mbështir me molla. Mund të përdorni mollat kuqe, mollë verdh, mollë jeshile, ajo mbetet sipas shijeve të juaja. Unë do të kombinoj dy mollë kuqe dhe dy mollë verdha. Vazhdojmë fillimisht që t'i pastrojmë mirë me ujë. Nga mollët e kuqe nuk do të largoj lëvoren. Vetëm kam larë mirë me ujë dhe i kam tirë, do të vazhdoj që t'i prej mullët kështu në copëza më të vogla. Do t'a shifni pastaj se sa bukur do të rinë në ëmbëlsiren, se pa e bëjmë gati. Vazhdojmë një të mënyrë njëherë t'i prejmë 4 mullët. Mullët i kemi gati, vazhdojmë që t'a pregatisim brumin e ëmbëlsirës. Në një tanxhere më të vogël, shtoni 125 gram gjalë. Mund përdorni edhe margarinë, mund përdorni edhe vaj, por më besoni se me gjalë kjo ëmbëlsir bëhet shumë më e mirë. E vendosim në sjarr dhe presim derisa gjalpi shkrihet. Një anë tjetër ku do ta formojmë brumin, shtojmë 3 vezë të plota në ambient dhome për 2 deri në 3 orë. Gjithmonë kur përgatitni ëmbëlsira, vezët nuk duhet të jenë nga frigoriferi. Vazhdojmë që të shtojmë 7 lugë gjelle me sheqer. Nëse juve ju duhet më tepër, ose ju duket shumë, mund të shtoni sheqer si pas shijeve të juaja. Por unë mendoj se 7 lugë gjelle janë mjaftueshëm për këtë ëmbëlsirë. Nuk kemi nevojë për mikser në këtë recetë, e gjithë përzierja do të bëhet me dorë. Vetëm pak përzijem derisa sheqeri edhe veza të bëhen bashkë. Vazhdojmë shtojmë 250 ml me qumësht. Vazhdojmë që të shtojmë brenda edhe qartin e shkrir. Përzijmë edhe njëherë, derisa gjithë produktet që kemi shtuar në brenda bëhen bashkë. Vazhdojmë të shtojmë mjellin. Mjell do të shtojmë dikon nga 8 deri në 9 lugë qile, por do të shtojmë si pas nevojës e shofim se sa do të ketë nevojë. Pasi të shtojmë mjellin, shtojmë vanilë sheqer, si dhe një pako pluhur për pjekja. Dhe vazhdojmë me njëherë përzijem, dhe të shofëm datësin e brumit, a i kemi tamam të trash. Mjelli gjithmonë ndryshon, ndryshon nga marka e mjellit që përdorni, ndryshon nga madhësia e vizës që ka qenë, pashtu ndryshon edhe nga madhësia e gotës cilin e keni përdorur gjatë përgatitjes të ëmbëlsirës, për atë arsye mjelli asnjëherë nuk mund të jepet fiks, atë gjithmonë do ta kontrolloni ju vetë. Shtova edhe një lugë gjelle tjetër me mjell, dhe tani më konsistenca e brumit është tamam sa duhet për këtë ëmbëlsirë, dhe në total unë shtova 9 lugë gjelle me mjell. Brumi për këtë ëmbëlsirë nuk duhet të jetë shumë i trash, pak më i hollë se sa kek normal kur bën gati. Tani te brumi që kemi përgatit, i shtojmë mollët e prira. Dhe përzije. Merni një tepsi me numër 28. Poshtë tepsis dhe në pjesët anësore shtroni letër për pjekja. Në këtë mënyrë do të mund që të nxjerrni shumë lehtë të ëmbëlsirën pasi që të pjekjet. Brumin që e përgatitëm, vazhdojmë të shtrojmë tani në tepsi. Sipër mund t'i shtoni edhe ara të bluara, por unë do t'i shtoj batima të coptuara imët. Nëse nuk keni nga asnjëra, mund t'a lini ëmbëlsirën ashtu si është vetëm me molla, pasi nuk i mungon shija as pak. Dhe tani vazhdojmë që t'a pjekim në furrë të parangrohur mirë, do t'a pjekim dal nga dal duke mos e ngutur ëmbëlsirën për në 180 gradë, dikun prefërsisht 40 minuta. Sigurohemi që mollët do të piqen mirë. Ëmbëlsira tani është pjekur, është valë nxehtë, vetëm se e kam larguar nga fura,
Dhe fillojmë që të ftohet dikon për afërsisht 5-10 minuta, pastaj të ta shërbej dhe si gjithmonë fund videos të ta bëj demonstrimin recetës nga ofër. Sipër, do të shtojmë pak sheqer pluhur. Dhe pak karamel. Karameli dhe mollat shkojnë shumë. Nëse keni, nëse nuk keni, mund që ta lini vetëm me sheqer pluhur.